Të dashur miq, ju përshëndes. Ndihem shumë i trishtuar sot pasi më së fundmi dhe Albin Kurti dhe Vjosa Osmani u dorëzuan pak me vonesë. Kashin e kombëtarëve. Për ta shoqëruar asociacion që në fakt mos harroni të gjë. Shqipëria sipas Fondit Monetar dhe Kombëtar, studimeve që bëjnë, kushton 180 miliardë. Nësa trepqe, vetëm trepqe. Minimalisht 5 herë më shumë. Kështu që mos e quani asociacion. Janë miliarda euro. Përsëri të humbur dorën shqiptarët, të cilët nëpër kafenet e tyre, si tuhiqet e lashtë, dhe nëpër rrjetet sociale, do të gumzhin. Dhe do të humbasin përsëri. Suksesi armiqve përfitohen e tyre. Një humbje tjetër për ne. Kjo është e vërtetë e idhur.